Të dashur teleshikues, mirë se erdhët në program. Naturisht që me fillimin e programit sot, mbas pak minutash do të flasim me ish-ministrin e jashtëm zotin Ditmir Bushati për një seri elementesh të rëndësishme të karrierës së tij. Naturisht do të zërë një vend të rëndësishëm diplomacia, Partia Socialiste, zhvillimet e fundit, fushata, listat e ardhmja, politike individuale, ajo e partisë, e Shqipërisë, në Kosova, Ballkani, gjithçka tjetër që mund të nxis vëmendjen popullore, por kur flasim për vëmendjen popullore gjatë kësaj periude. Ne jemi futur në atë që quhet zona më problematike e vështirë e një fushate elektorale e cila nuk mund të shmanget së qëni antipatike, e shëmtuar. Do të ketë një lloj bullizmi, pra një përtallje e përgjithshme që qarkullon nga ata që flasin në mënyrë publike tek ata që dëgjojnë, me shpresën se do të kuptojnë atë që po ndodh në Shqipëri ose atë që do të ndodh në prill. Ju se kemi si publik, si shqiptar, ne nuk kemi një ndonjë lloj psikoze derbiste në raport me përballjen e 25 prillit. Ne nuk gjykojmë atë që do të ndodhi si një përballje midis dy skuadrave të një qyteti që kanë një histori të gjatë në raport me fitoret, me humbjet apo me barazimet. Ajo që do të ndodhë në datën 25 prill është jashtëzakonisht e rëndësishme këtë herë. Dhe bashkë me intervistën me zotin Bushati, unë sot kam ftuar disa të ftuar të tjerë të folurës publike. Fjala vjen me zotin Dashamir Shehi, do të flasim pak për, me që e përmendim shpesh këtë historinë e Tiranasve, të Tiranës së zonës e të periudës më të mirë, të një koncepti qytetar, krye qytetar të njerëzve në Tiranë, por që, shiko, çudi, ata nuk i përkasin vetëm një grupimi politik, i përkasin shumë grupimeve politike. Për të kuptuar këtë, për të kuptuar liderin, për të kuptuar atë përtalljen, reagimin ndaj saj, mazokizmin e shpeshhershëm. Do të vi në studio sot gjithashtu kryesusi, udhëheqësi i fushatës së Partisë Demokratike, Fred Rushaj, për disa ngjyrime interesante, në televizionet e tjera, zakonisht, shefat e fushatës thonë shumë, tregojnë nuanca, fioritura të rëndësishme. Në fund fare, për të folur për Kosovën e zhurmës, për Kosovën e një qeverie Kurti 2, do të flasim me një nga personazhet më të njohur të politikës kosovare të këtyre viteve. Ajo është Meliate Tërmkolli, e cila po rrezikon, sipas deklaratave atje, të largohet nga LDK-ja, një LDK e re, ku zoti Mustafa është larguar, e ku tani udhëheq Lumir Abdixhiku. Po si ta lexojmë Kosovën nga brenda, për të kuptuar në fakt mentalitetin shqiptar të të bërurit politikës, edhe pse më e sjellshme, më e kujdesshme në frazë në Kosovë, më vulkanike, më e ashpër, shpeshherë më e shëmtuar në të folurën politike në Shqipëri. Vetëm mbas siglës do të flasim me ish-ministrin e jashtëm të Shqipërisë. Sigla. Mirë atëre, ish-ministri jashtëm ka ardhur në Shqipëri, zoti Bushati, mirë se erdhët në program. Faleminderit për ftesën. Kam përshtypjen që sot nuk do të të ndihmoj diplomacia. Nuk do të të ndihmonte dot diplomacia. Sot do të mund të ndihmonte një lloj trimërie, një lloj kurajo e brendshme, të cilën ti e ke thirrur në parlament, pra në të folurën publike, disa herë kur të është qenë e domosdoshme. Si e pret këtë bisedën tonë të sotme? E pres me kënaqësi për faktin që unë çmoj gazetarin tuaj dhe do të përpiqem që të jem sa më i vërtet siç jam përpjekur për të qenë në gjithë karrierën time, qoftë profesionale, por edhe karrierën politike, dhe do të jemi hapur për gjitha pyetjet. Okej. Okay. Atëherë pyetja e parë, fillojmë me ngjarjen që ka ndodhur sot. Në këtë përballje, në këtë luftë madhe deklarative, në këtë luftë madhe me përpjekjen për të bindur elektoratin, lobime ku të dallueshme, ku të padallueshme, sot ka patur një
shkëmbim batutash midis kryetarit të Partisë Socialiste dhe kryeministrit të Shqipërisë dhe kryetarit të opozitës për një aktivitet të fundit që ai ka patur me në cilën ka marrë pjesë komisionerja e Bashkimit Evropian Maria Gabriel, kryeministri ka pretenduar që kjo ka qenë një përdorim i shëmtuar i elementeve jashtë fushate për fushatën në Shqipëri, ndërsa zoti Pasha është shprehur se ai e gjen të habitshëm reagimin, nervozizmin është shprehur ai të kryeministrit. Ky shkëmbim si të duket? Adi, unë nuk jam analist politik, jam politikan dhe besoj se do t'jem edhe për disa ko ushtrues i në mënyrë aktive i politikës. Kam parë një seancë bashkëbisedimit të komisionerit që është përgjegjës për politikat e buxhetit para një jave, Johannes Hani, i cili e njeh mirë rajonin sepse ka mbuluar portofolin e zgjerimit me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Basha, dhe sot gjithashtu ndoqa një pjesë të këtij aktiviteti. Kjo është që u bë me komisionerin. Kjo është një ngjarje apo është një jo ngjarje? Jo, kjo është një ngjarje, por në analizë fundit mendoj që Komisioni Evropian është partneri kryesor në politikat zhvillimore të Shqipërisë, në rrugtimin e Shqipërisë drejt jo thjesht antarësimit në Bashkimin Evropian, por procesit të modernizimit. Dhe në këtë pikpamje, çdo sugjerim që mund të vijë nga Komisioni Evropian në kuadër të përmirësimit të politikave që mund të ketë qoftë qeveria jonë, por edhe opozita, se në finale çdo opozit në një vend demokratik është alternativ përkundrejt qeverisë apo përkundrejt pushtetit, besoj se duhet shifet si një investim po i taksapaguzve europian për vendin tonë. Më pas, në rast se komisionerët do të përfshiheshin në agjendë politike apo në mbështetje për një parti të caktuar politike apo për një individ, besoj se kjo do të ishte një thyrje etikës dhe rregulla që ka lidhje vetëm me komisionin. Ka patur shqetësim më parë. Fjala vjen, mos harojmë, Frankensteini është konsideruar që ka marrë pagesat është një pozicion tjetër. Eurodeputetët kanë një liri shumë të madhe veprimi. Edhe gjithmonë tentojnë që të grupohen mbi bazën e orientimeve të familjeve tyre politike. Pra, kemi parë gjithmonë që janë më të zëshëm. Kanë mëkatin e justifikuar? Janë gjithmonë më të zëshëm, pra kanë mundësi për të dalë me qëndrime tyre, qoftë edhe individuale në mbështetje të forcave apo grupime ndryshme politike. Ky proces jo gjithmonë ka qenë i shëndetshëm, kujtoj këtu edhe rastin e Doris Pakut, e cila është si më legjendare dhe si më e njohur për publikun shqiptar. Po kam një pushtypje. Kur flasim për Komisionin Evropian, Komisioni Evropian është në një pozicion. Ne nuk do bëjmë konkurs personazhesh antipatike në këtë rast, po mos harojmë, vërtet Doris Paku i kaloi disa filtra me dashurinë e madhe që kishte për të djathtën në Shqipëri. Po ka qenë Knuti ka qenë më afër nesh, është normale kjo... sepse është një personazh që ka milituar që herët me emra si më thënë, Knuti miku joni përpash në Partinë Social Demokrate Gjermane dhe në Parlamentin Evropian, po Komisioni Evropian ka një pozicion më të rëndësishëm sepse ka një burokraci nga mbrapa, është më përgjegjës për politikat zhvillimore brenda BE-s, por edhe në vendet që aspirojnë antarësimin BE. Maria Gabriel, komisionera e cilës i referohemi, ka një rol të posaçëm gjithashtu në rajonin tonë, sepse është marrë me procesin e digitalizimit. Ajo vetë është nga Bullgaria, pra një vend që e ka në zemër procesin e zgjerimit. Natyrisht, ajo vetë, unë e njoh edhe personalisht, i përket të djathtës europiane, por besoj se çdo input apo çdo sugjerim që ajo do të jepte për një program politik të cilës do parti politike në Shqipëri, besoj se ne duhet ta shohim me sportivitet dhe duhet përqafojmë çdo ide progresiste që vjen në këtë drejtim. Okej, okay, më iqni një kuriozitet, përfitoj nga rasti. Komisioni Evropian gjithashtu lexova deklaratën që bëri para pak minutash ku sqaroi edhe pozicionimin e komisionerës në aktivitetin e sotshëm. Dhe për hir të vërtetës, unë nuk pashë kishte ndonjë politizim. Okej. Okay, prandaj duhet të jemi të relaksuar dhe mos ta marrim me UBB. Më iqni një kuriozitet, ju keni patur marrëdhënie pune me zonjën Mogherini, me shefat e Bashkimit Evropian në Shqipëri dhe natyrisht me ambasadorët amerikanë. Ka një
shqetësim të madh në elektoratin në Shqipëri, po ta shohësh ambasadën amerikane sot, reagimet e njerëzve në Facebook-un e ambasadës janë më të ashprat që ambasada amerikane ka patur ndonjëherë në Shqipëri. Ashprat prera me pretendueshmëri të lartë, me një lloj e kanë parë. Pra, zoti ministër, ka patur një shqetësim të madh që personazhet, eksponentët e huaj që do duhet të ishin ekuidistant në Shqipëri kanë mbështetur paturpësisht qeverinë. Kjo vjen pikë spari për shkak të mungesë pronësisë mbi reformat që ne si klasë politike dëshmojmë. Dhe ne si klasë politike shpeshherë ne nevojitet që për proceset brendshme, për reformat brendshme, për veprimet brendshme të marrim legitimitet nga jashtë. Dhe në disa raste vendosin pozitë të vështirë edhe partnerët. Kur nuk kam preferuar për të komentuar asnjë ambasador dhe asnjë politikan perëndimor që ka mbajtur qëndrime të caktuara për zhvillimin në Shqipëri. Nga ana tjetër, kur kam ushtruar detyrën e ministrit të jashtëm, kam tentuar që gjithmonë çështjet të zgjidh brenda një perimetri që të imponon praktika ndërkombëtare. Jo se jam sovranist i lindur, po besoj se çështjet e shtetit janë pak a shumë të ngjashme me çështjet që secili prej nesh i kemi edhe në familjet tona. Pra nëse ne nuk kemi Zot për të vendosur rregull në familjet tona, dhe në këtë rast nëse si jemi Zot për të rregulluar punën tona vet, nuk do vi kërkush që na i rregullojë. Ata janë aty për ta mbështetur ne, por nëse ne nuk dëshmojmë këtë lloj pronësie mbi procesin, kam frikë se do të na ikin e ca vite tjera duke cituar njërin dhe duke cituar tjetrin. Ndërkohë, nuk duhet të harrojmë faktin që çdo ambasador i nderuar që shërben në Shqipëri ka një mandat apo një kohë qëndrimi të përcaktuar. Sado që ta ketë në zemër vendin ton, nuk mund ta dojë dhe nuk do duhet ta dojë Shqipërinë më shumë se ne. Pra, gjërat që duhet i bëjmë sepse e kemi detyrim për gjeneratën e re, e kemi detyrim ndaj njerëzve që na kanë votuar, që na kanë mbështetur dhe nuk duhet kërkojmë kurrë legitimitet tek të tjerë. Sot kur është diskutuar pretendimi i kryeministrit Rama në raport me angazhimin e supozuar të zonjës komisionere Gabriel në raport me këtë piktakimin me opozitën shqiptare, i kujtuan kryeministrit dy momente. Ajo incidenti i famshëm në takimin me Obamën dhe jo vetëm kaq, por edhe vetë kjo dreka që ka qelluar pikërisht në momentin më të hedhshëm ose në një nga momentet më të hedhshme të presidentit Macron në Francë. Mendoj që tek rasti i takimit të kryeministrit Rama me presidentin Macron ishte në përputhje me çdo praktikë ndërkombëtare. Nuk kishim as në një konferencë shtypi, as mbështetje të egzageruar, as përfshirje në proceset e brendshme në Shqipëri. Mund t'ju them që presidenti Macron bëri të njëjtën gjë para pak javësh edhe me kryeministrin Abdullah Hoti, ndonë se ai nuk mundi të udhëtonte drejt Parisit, e gjitha takimi u zhvillua gjithë virtual, online, dhe nuk duhet i shohim me një lloj paranoje këto takime, sepse nuk e ndihmoi zotin Hoti për të rifituar besimin e njerëzve në Kosovë. Prandaj mendoj që le të fokusohemi më shumë tek hallet tona, sesa tek këto element, sepse nuk është më viti 1992, kur ambasadori Ryerson duke që thoshte të vërtetën e fundit, apo ku çdo lloj kongresmeni apo eurodeputeti që mund t'i binte rruga në Shqipëri, merrej sikur kishte thënë fjalën e shenjtë. U mbyll ky moment. Në pozicionin e ministrit të jashtëm, jetë gjatë të vlerësuar nga qeveria dhe nga kryeministri për punën brenda institucionit, ju keni qenë i pranishëm në disa momente kyç. Për këto momente kyç, unë do të bëj nga një pyetje për përgjigje të shkurtra deklarative. Jo rastësisht ju referova informacionit shumë të madh që marrim dhe një lloj procesimit ngadalë që na bën sistemi për shkak të efuzionit të informacionit. Ka qenë qëndrimi juaj personal i ndryshëm nga ai i kryeministrit Rama në raport me shkëmbimin e territoreve për zgjidhjen finale të konfliktit Kosovë-Shqipëri? Kosovë-Serbi. Kosovë-Serbi.
qëndrimi im ka qenë tërësisht në përputhje me kushtetutën e Republikës Shqipërisë, me strategjinë e sigurisë kombëtare, e cila rinovohet çdo 10 vite dhe miratohet nga kuvendi i Shqipërisë, dhe natyrisht në përputhje me interesin kombëtar. Nuk mendoj se për këtë çështje ka pasur shumë diskutime, nuk mendoj se kam bërë një akt heroik, kam bërë dhe kam mbajtur atë qëndrim. Ka qenë qëndrimi yt, i qëndrimi juaj i ndryshëm? Tani qëndrimi im i ndryshëm, unë po i referohem qëndrimit tim i cili ka qenë zyrtar, diplomatik, sepse ka pasur takimet nivelit diplomatik për këtë çështje me partnerët tanë amerikan dhe partnerët kryesor europian, por ka pas një angazhim për ta folur një po natyrisht, sepse nuk bëj fjalë për Mozambikun, bëj fjalë për gjysmën e Kombit, bëj fjalë për Kosovën dhe në këtë pikpamje ishte e pamundur që kushdo që ishte, pra ministri jashtëm i Shqipërisë, të ishte gojkyçur apo të ishte jashtë këtij procesi. Sa afër? Së dyti, zotë ministri, sa afër ka qenë shkëmbimi i territoreve? Nuk mund të them sa afër ka qenë shkëmbimi i territoreve, por mund t'ju them me gojen plot që ishte një ide e vjetër serbe që u riaktivizua për fat keq në gojë shqiptarësh, dhe që u tentua të shitej perëndimit si një ide lokale, pra si një ide prëndësinë e cilës do ta merrnin disa lider në rajon. Nga ana tjetër, u punua fort për të shtruar terrenin rreth kësaj ideje, dhe personalisht nuk më kanë surprizuar as qendrimet e mopasme të ambasadorit John Bolton, që ishte edhe këshilltari i sigurisë kombëtare të presidentit Trump, e as ato të ambasadorit Grenell, apo qendrimet publike të qeverisë britanike, qeverisë gjermane, qeverisë franceze, e kështu me radhë, sepse kablot, le të themi, e lobimit ishin shtrirë goxha. E kam kundërshtuar natyrisht, sepse edhe sot mendoj që po të isha në të njëjtin detyrë, në të njëjtin pozicion, do të bëja eksaktësisht të njëjtën gjë, sepse ishte një ide i cila futi fitilin e përçarjes të shqiptarëve në rajon. Ishte një ide e cila për fatin ton të keq ja reduktoi në maksimum influencën Tiranës zyrtare në Kosovë, Tiranës zyrtare në Maqedoninë e Veriut, Tiranës zyrtare në Malin e Zi, pikrisht, për mos folur për shqiptarët në Luginën e Preshevës, pikrisht aty ku jetojnë shqiptarë dhe aty ku Shqipëria duhet projektohet sa më pozitivisht dhe sa më vëllazërisht. Okej, ishte qëndrimi juaj, zoti ministër, i ndryshëm nga ai i kryetarit të qeverisë në raport me sjelljen ndaj gylenistëve në Shqipëri? Kishit ju qëndrime të ndryshme? Edhe në këtë çështje mund t'ju them që qëndrimet e mia kanë qenë diplomatike, zyrtare dhe publike. Ju automatikisht më lini t'ju pyes për të dytën herë. Pse ju them këtë gjë? Në qoftë se tuajat kanë qenë zyrtare, diplomatike dhe brenda kushtetutës, kjo tregon që ishin të ndryshme të kryetarit të qeverisë? Un jam betuar dy herë në 2013-ën fillimisht dhe më pas në 2017-ën tek presidenti i Republikës, jam betuar mbi kushtetut kur jam bërë ministër i punëve të jashtme, kur jam emëruar ministër i punëve të jashtme. Është një nga pozicionet më të rëndësishme që ka çdo shtet. Sado i vogël të jetë, sado i papërfillshëm të jetë në skakjerën ndërkombëtare. Edhe tek rasti i gylenistëve, pretendimeve të palës turke, në çfarë do lloj niveli që këto pretendime më janë bërë prezent, unë jam përgjigjur në përputhje me ligjet dhe rregullat që ka shteti shqiptar. Janë bërë prezent shqiptar, në mënyrë elegante apo me një lloj arrogance? Shteti shqiptar është antar i NATO-s. Shteti shqiptar është antar i Këshillit të Evropës, është antar i OKB-s, ka disa konventa dhe disa detyrime në lidhje me ekstradimin, dhe qëndrimi im, përveç zyrtar dhe diplomatik, ka qenë i njëjtë edhe në komunikimet
publike, ju, sepse këto janë çështje sensitive. Juve, ju është bërë presion nga brenda që ta zgjidhnit në favor me kërkesën turke? Nuk kam pasur asnjë presion nga brenda për këtë çështje, sepse edhe një herë po i them, unë i kam konsideruar si çështjen e parë që folëm, edhe këtë si çështje ekskluzive të ushtrimit detyrës së një ministri të jashtëm. Nuk kam për asnjë heroizëm. Edhe sot e kësaj dite mendoj që po tulem në atë detyrë, do të bëja të njëjtën gjë eksaktësisht. Nuk është çështje favorësh. Mendoni që këto pozicionime për shkak të zbatimit kushtetutës jo heroike dhe brenda kurrikulumit të presidentit të ministrit të punëve të jashtme mund të kenë ndikuar në mënyrën se si janë zhvilluar më vonë marrëdhëniet personale me partinë dhe drejtuesin e saj? Po, jo. Mund. Këto janë çështje që tani më i përkasin të skaluarës. Unë ende nuk kam filluar për të shkruar librin. Ne po mundohemi të kuptojmë. Librin në mënyrë që të shkruaj në mënyrë librin e kohës të ushtrimit së detyrës në mënyrë që të shkruaj këto kuriozitete. Unë jam i gatshëm në çdo orë ditës të përballem me këdo për sa i përket qëndrimeve të cilat unë kam mbajtur brenda vijës sjelljes që i takon ministrit të jashtëm të Republikës së Shqipërisë. Kryeministri ka mbajtur qëndrime të cilat gjithashtu janë qëndrime publike. Ju më pas jeni analist, ju mund të qëmtoni diferencën, nuanca, apo përputhjet plot me styrë qëndrime. Ne jemi duke kërkuar për irë të vërtetës, ju e ndjeni shumë mirë të ne jemi duke kërkuar nuanca, finesa dhe eleganca të cilat tregojnë panoramën e përgjithshme. Regjia, buzqeshja e zotit Bushati është buzqeshje me një lloj elegance, cinike, shumë interesante që duhet të dalë në transmetim. Nuk ka nevojë të duket fytyra ime jo ministrore. Anyway. Shelfi solli dhe njëherë diskutimin. Ne të gjithë tham atëherë, bërtitëm, tham që qeveria e kryeministit Berisha e zgjidhi keq çështjen e diskutimit me Serbinë. Ata u quajtën me Greqin. Me Greqin. U quajtën tradhtar, u quajtën që e zgjidhën në mënyrë jo profesionale dhe pastaj kryeministri tha, ja, kur të vim neve, çështja do zgjidhet, si më thënë, më korrektisht dhe më drejtësisht. Ndërkohë, ajo është jo vetëm e pasgjedhur as korrektësisht dhe as drejtësisht, po është futur në një hulli jashtëzakonisht të rrezikshme. Në këtë rast, unë ju kam dëgjuar duke u thuar një intervistë që ju dhatë në Radio Tirana, ku e qartësuat këtë, vetëm kjo çështje mori 46 minuta. Ne do na kishim futur në burg nga pyetja editoriale televizive, por unë kam vetëm një pyetje për ju, që e meriton publiku shqiptar. Një. Cilët janë specialistët që njohin problemet e shelfit dhe të marrëdhënieve me Greqinë? Cilët janë historianët e grupit të ngushtë me emra tek të cilët ju personalisht e keni besuar punën dhe ndërtimin e një analize profesionale? Dhe e dyta, Haga na vendos në një pozicion relativisht ultimativ. Do të thënë, ti shkon, si zakonisht i papërgatitur, dhe gjen një grupim shumë të përgatitur që ka doktrinë, që ka akademi, që ka shkencëtar, që ka det, që ka interesa, që ka paturpsi, që ka finesë, që ka greqizëm, dhe Haga jep një verdikt që neve na bën e bën të pamundur që ti kthehemi ngjarjes për ta zgjidhur edhe një herë nga e para. Është ky perceptim i gabuar që ne kemi për këtë ngjarje? E para, Shqipërisë nuk i mungojnë specialistët edhe për këtë çështje, ndonë se nuk ka diskutim, Greqia të drejtën e detit e ka disa herë më të zhvilluar se Shqipëria, si që bie fjalla Italia, ka më të zhvilluar se Greqia. Edhe industria detit në Greqi është disa herë më zhvilluar se në Shqipëri. Por më leo të them diçka që besoj shumë e rëndësishme. Greqia, edhe për fajn ton, ja ka dalë që në hapsirën mediatike shqiptare, të imponoj çështjen e detit, për shkak se më shumë flitet për çështjen e detit, e cila shumë e rëndësishme nuk diskutohet, se sa për gjithë paketën e çështjeve që ne kemi ende të pasgjidhur me Greqinë. Dhe unë insistoj që paketa e çështjeve e ka zanafillën të këshfuqizimi ligjit luftës, se drejqit e ha jemi dy vënde antare të NATO-s, dhe juridikisht dhe këto
dhe ky proces sjell edhe pasoja politike, jo vetëm juridike, psikologjike po e po, Greqia është ende në luftë me Shqipërinë. Për të vazhduar tek adresimi i çështjes Çame e deri tek çështja e detit apo deri tek aktualiteti i marrëdhënieve ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë. Prandaj e quajmë sport, e quajmë paket, duam të heqim dorë nga gjithë ai proces për cilin u punua rreth 5 apo 6 viteve. Duam ta quajmë listë çështjesh, e rëndësishme është që këto çështje të jenë të gjitha ndryshuese dhe të adresohen dhe mos të humbasin urtësinë. Shqiptar nuk e ka kuptuar akoma çfarë është shelfi realisht. Tani të vim tek çështja e detit. Deti ka tre elemente. Ajo që na bën përshtypje është një lloj një lloj sekreti që ka mbizotruar gjatë gjithë kohës me këtë ngjarje në këtë qeveri si të dy vjeçare. Nuk ka negociata Adi që bëhen me projektor ndezur siç jemi unë dhe ju sot në këtë studio. Negociatat përgjithsisht bëhen në mënyrë diskrete, por duhet gjendur gjithmonë një balancë drejt mes besimit që palët duhet ndërtojnë një proces negocimi dhe informimit të opinionit publik. Tani duket që Shqipëria dhe Greqia kanë rënë dakord për të lëvizur nga tryeza e bisedimeve ku nuk është gjetur gjuha e përbashkët, për të ndarë detin, për ta thënë troç, pra për të ndarë në radhë parë detin territorial, që ka një parim tjetër, për të vazhduar më pas me shelfin kontinental dhe zonën ekskluzive ekonomike. Pse është ky debat vetëm për Greqinë? Se ne kemi dhe Italinë përballë me cilin ende nuk e kemi përfunduar plotësisht çështjen e detit. Kemi edhe Malin e Zi në krahun tjetër, me cilën s'kemi nisur fare këtë proces. Dhe mund t'ju them, ndoshta jemi vendi më i vonuar në mesdhe, sepse vendet e tjera përgjithsisht janë para nesh. Është interesi ndërsjell i Shqipërisë dhe i Greqisë, i Shqipërisë dhe Italisë, i Shqipërisë dhe Malit Zi për ta mbyllur këtë proces tek e fundit për të shfrytzuar. Jemi vonuar ne. Për të vonuar ne. Ne jemi vonuar qoftë nga mungesa e një strategjie të esëllt se si duhet adresuar këtë çështje ndër vite, nga paranoja dhe nga lërat politike që bëhen, nga mos përfshirë të gjitha institucioneve në këtë proces, sepse edhe për të shkuar në hak, ju e thatë me drejt, nevojitet një proces maturimi institucional, profesional, me të gjithë burimet njerëzore që ka ky vend, sadopak qofshin ato. Mund t'ju them gjatë kohës që e kam drejtuar këtë proces, kishte shqiptarë që jetojnë jashtë atdheut, që në mënyrë vullnetare na kanë mbështetur në këtë proces, krahas ekspertizës ndërkombëtare që ne kemi marr. Prandaj them që duhet jemi serios dhe në momentin që do të ballafaqohemi në Hag, do duhet që të ketë një proces paraprak ku Shqipëria dhe Greqia duhet bien dakord se për çfarë çështesh do shkojnë në Hag, se nuk mund të shkosh thjesht në Hag dhe t'i thuash gjyqtarëve në Shqipëri dhe Greqi, siç po perceptohet gjithsesi e gjejnë shumë mirë fjalën, nuk e di pse këto kohë. Në qoftë se e gjejnë fjalën e përbashkët dhe shkojnë në Hag dhe Haga i jep të drejtë Greqisë. Kjo është një ngjarje finale e patjetërsueshme, pra mund të bëhet e rrezikshme për ne. Nuk është si një ndeshje futbolli ku gjykata pritet t'i japi njerëz për i palëve drejt. Edhe një herë, në gjykatë nuk do të shkohet për të kërkuar ndihmën e gjyqtarëve, për të marrë kompasin dhe për të ndarë detin. Praktikisht palët kur të shkojnë gjykatë do t'i thonë gjykatës që për 1 2 3 4 5 çështje ne kemi rënë dakord, ndërkohë për këto elementa apo për këto çështje tjera duan ndihmën tuaj. Pikpamjet tona janë 1 2 3 dhe më pas gjykata merr një vendim. Mbi bazën e këtij vendimi duhet të shohim në terren se si do të jetë ndarja. Për çfarë shkohet? Ndoshta për detin territorial, palët s'kan asnjë lloj le të themi mos marrje vesh. Ndoshta për shelfin kontinental, ndoshta për zonën ekskluzive ekonomike. Pra, në këtë kontekst duhet që ta trajtojmë këtë proces me një lloj gjaktësie dhe mirëkuptimi politik. Pra, kemi bërë disa gabime në të shkuarën si Shqipëri, këtu po flas si Shqipëri, nuk po e ndaj Partizan që PS, PD e kështu me radhë. Tani është momenti që të jemi më serioz dhe ta shohim precedentin që do të vendosim në të ardhmen me Greqinë, se sa do të na shërbejnë ne edhe për të filluar procesin të rëndësishëm që do ta kemi me Malin e Zi, që shpresoj që mos jetë e largët dita. Kosova ka një qeveri të re, qeveria Kurti 2. Zonja Osmani erdhi në Tiranë foli në parlament dhe bëri një fjalim spektakolar, i cili kishte një karakteristikë të veçantë, ai nuk kishte një lloj përuljeje karakteristike që kanë patur liderët
një lloj përulje ndaj klanizmit, ndaj paternalizmit. Zoti Kurti ka patur këto kohët e fundit sipas analistëve që ndjekin kryeministrin, ne kemi Ambrozian që e mbulon kryeministrin e Shqipërisë veprimtarinë e tij e shumë të tjerë, kanë kuptuar një situatë të ftohtë, të akullt, të acartë në raportet institucionale qeveritare midis kryeministrit të Kosovës dhe kryeministrit të Shqipërisë dhe institucioneve të tjera të linjës. Pyetja ime për ju është kjo. Si ministri i punëve të jashtme, pa dyshim që ministri i punëve të jashtme edhe në kohën e Enver Hoxhës, Reis Malile, Enes Tinase kanë qenë të pranishëm brenda diktatorshipit e të gjithë gjërave të tjera në raport me Kosovën indirekt, larg e kështu me radhë, me ju ka qenë shumë më ndryshe. Pse është e lehtë, kaq e lehtë dhe si është kaq e lehtë kjo prishja, kaq e kollajt, kjo mbetja e hatrit, ky sensi për t'i treguar atyre që ne jemi shumë të mençur dhe jemi shumë të rëndësishëm dhe ne jemi shteti i vjetër, ndërsa ata nuk vlejnë asnjë lek. Si më thon, ku buron ky sens gabimi në qëndrim i njerëzve të Shqipërisë? E para, më lejo të theksoj një fakt që për mua është i rëndësishëm. Unë jam i emocionuar pozitivisht me zhvillimet në Kosovë. Kam pasur dhe kultivoj raporte shumë të mira me gjithë aktorët politikë atje, edhe para se të isha ministër i jashtëm, edhe gjatë ushtrimit të tyre edhe sot, por natyrisht më kam mbushur me optimizëm qoftë Albini, ashtu edhe Vjosa. Më pëlqen gjithashtu edhe ekipi të cilën ata kanë kompletuar. Natyrisht pritshmëritë janë të mëdha, përgjegjësitë e tyre do të jenë shumë të mëdha. Uroj me gjithë zemër që ata t'ja dalin dhe të vendosin një shembull të qeverisjes demokratike në rajon, sepse ne shqiptarët edhe sot e kësaj dite shihemi si delje zezë dhe kritikohemi dhe vihet pikpyetje e padrejtë ndaj nesh në rast se jemi të aftë të krijojmë një shtet demokratik dhe funksional. Dhe e vë theksin tek përcaktori demokratik, sepse ne kemi nevojë për sa më shumë qeverisje demokratike dhe për sa më shumë shembuj. Albini dhe Vjosa gjithashtu janë shembuj të rezistencës dhe të integritetit në politikë dhe kjo është arsye që unë uroj sukses. Dhe kjo është edhe arsye pse ata shihen me shumë zili për fat keq në Tiranë. Pak më parë kur më pyetët për idenë e shkëmbimit të territorit, u thash që më shumë se çdo gjë tjetër, më ka dhimbur fakti që aty nisi fitili i përçarjes të shqiptarëve në rajon. Dhe besoj se origjina e kësaj ftohje apo e këtyre raporteve duhet shihet pikërisht aty. Së fundmi, po jo më pak e rëndësishme, raporti Shqipëri-Serbi është i rëndësishëm, sepse është një raport stabilizues dhe deri diku përcaktues për fatet e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Por gjithmonë kam mbrojtur dhe vijoj të mbroj pikpamjen që Shqipëria kur hyn në raporte me Serbin, nuk mund ta tejkaloj Kosovën. Dhe ne Serbin duhet ta shohim gjithmonë në kuptimin figurativ fjalës me sytë e Kosovës. Pse? Sepse Kosova ka qenë nën genocidin serb, Kosova di se çfarë janë plagët dhe krimet e luftës, di se çfarë janë të zhdukurit, di se çfarë janë të përdënuarit. Kjo është edhe arsye pse në kuvendin e Kosovës ka simbolika të forta në këtë drejtim dhe Kosova në një mënyrë një tjetër e njeh shumë herë më mirë Serbin se ç'mund ta njohim ne. Siç Kosova ka nevojë të padiskutueshme për Shqipërinë, kur bie fjala që ka nevojë për të dalë mes dhe apo për të marrë pjesë në iniciativa rajonale, pa mbështetjen e Shqipërisë e ka të pamundur për ta kryer këtë funksion. Prandaj besoj se është e nevojshme që të shoshiten këto lloj plagësh, është e nevojshme që numrimi të bëhet siç duhet për të bërë. Pra ku iniciativat të fillojnë fillimisht me vëllezrit dhe motrat dhe më pas me fqinjet, sidomos tek rasti i Serbisë që nuk e kemi as fqinj imediat, jam partizan i
një raportit mirë të drejtë shëndetshëm mes Shqipërisë dhe Serbisë, por realist të kujdesshëm dhe shqiptarëve, por realist të kujdesshëm. Boshtet në politikë të jashtme nuk mund zhvendosen aty. Nuk mund zhvendoset Athina në Beograd apo Beogradi në Athinë. Shikoni çfarë ndodhi me Joe Biden. Telefonatën e parë sapo hyri në shtëpinë bardhë me kë bëri? Me Justin Trudeau. Pra me Kanadan. Më pas zbriti në Europë me kryeministrin Johnson, me kancelaren Merkel dhe me presidentin Macron. Pra geostrategjia është e njëjtë për gjithë plus minus. Geografia dhe historia janë peng të njëra tjetrës dhe nuk mund të zhvendosen, sado që ne të duam që të zhvendosim ato. Përpara se të kalojmë në tonalitetet përgjithësuese, se është shumë e lehtë për të vërtetës, duhet t'ju bëj një pyetje të pamundur. Ka shumë rëndësi mimika juaj. Ju nuk do të shpëtoni dot. Më bëni një përcaktim pozitiv të gënjeshtër për zotin Gent Cakaj, i cili ju zëvendësoi. Po të më kishin pyetur mua si ministri i jashtëm, unë do kisha dhënë një përgjigje spektakolare. Pse e keni ju të pamundur? Adi, dua që ju gjithashtu të keni më shumë respekt për kushtetutën e vendit dhe për ata që po na ndjekin. Mua në pozicionin e ministrit të jashtëm më zëvendësoi kryeministri i cili në jetën kohë mbajti edhe pozicionin e ministrit të jashtëm. Kjo është edhe arsye pse kryeministri si ministër i jashtëm drejtoi organizatën e sigurisë dhe bashkëpunimit evropian për një vit. Nëse kërkoni që unë bëj komente më pas për zotin Cakaj, kjo është një çështje që nuk e di se çfarë rëndësie mund ketë për ata që na ndjekin, por unë uroj atë ideali të gjithë mirat në jetë dhe besoj se e ardhmja si për çdo tri, edhe për atë, aq më tepër me eksperiencën që mori në Shqipëri, do të jetë e mirë. E kemi ne përgjigjen reale, kurajoze, të vërtet, trime, rezultate një analize të thellë për mos pranin tuaj në listën aktuale të PS-s? Unë dua që t'jem shumë i vërtet në këtë çështje gjithashtu. Nuk kam marrë këtu për të bërë as hipokritin, as qaramanin. Nuk ka qenë një çështje të cilën e cila më ka gjetur pa përgatitur. Pra, për hirës vërtetës, unë njoh vetes instikte dhe nuhatje relativisht në politikë dhe e kam pritur që do të vinte ky vendim i Edi Ramës për të më përjashtuar mua nga përfaqësimi i Partisë Socialiste në zgjedhjet e 25 prillit. Natyrisht, në gjykimin tim, ky është një vendim i pa drejtë, është një vendim i pa mbështetur në një logjikë normale politike, kur i referohem mënyrës se si unë kam hyrë në politikë, mënyrës se si unë kam kontribuar në Partinë Socialiste, qoftë rezultateve të mia elektorale në dy zgjedhje parlamentare në Tiranë, apo rezultati më i lartë historik që nga dita e themelimit të Partisë Socialiste në Shkodër në vitin 2017. Po kështu, mënyrës se si unë jam përpjekur për ta ushtruar funksionin e deputetit, kryetarit Komisionit Parlamentar për çështjet e integrimit evropian kur ishim në opozit, pozicionin e ministrit jashtëm, sepse praninë time në ekzekutiv unë nuk e kam konsideruar asnjëherë si shpërblim apo si indulgjencë që ma jep dikush, por si një detyrë ndaj ADEU-t, si një detyrë në radhë të parë ndaj socialistëve, demokratëve, progresistëve që më kanë mbështetur në këtë rrugtim, por edhe ndaj kolegëve që kanë pasur besim tek unë. E fundit, po jo më pak e rëndësishme, pse them që është i pa drejtë dhe i pa mbështetur në asnjë lloj logjike politike, qëndrimet e mia pavarësisht pozicioneve që kam mbajtur, pra funksioneve që kam mbajtur, qoftë brenda atyre pak mbledhjeve që kanë mbetur si tilla në Partinë Socialiste, apo edhe brenda radhëve të qeverisë, kanë qenë shumë të qarta, qoftë për pyetjet që ju më shtruat, por sidomos për
influencën e krimit në politik, dhe pse jo brenda radhëve tona. Qëndrimet e mia janë publike në 2016-ën, 2017-ën, 2018-ën, 2019-ën, 2020-ën dhe sot, qoftë për sa i përket emrimit të bizneseve, pra përqendrimit të pasurisë në një rreth vicioz njerëzish, dhe natyrisht demokracisë dhe rregullat bashkëtesës demokratike në parti. Sepse keni ndjerë ju një reaksion të brendshëm kundërshtues, shqetësues në raport me qëndrimet tuaja, është ndjerë, keni kuptuar. Pra si ka funksionuar instikti juaj që ju përmendët? Të gjitha këto qëndrime të mia në fakt nuk kanë qenë qëndrime naive, sepse unë nuk jam rastësisht këtu. Para se unë të debutoja në politik, kam mbaruar një shkollë, kam qenë përfitues i bursave, asnjëherë konsumator i parave të buxhetit të shtetit. Kam punuar për disa institucione ndërkombëtare dhe institucione shqiptare në pozicione kyçe në procesin e stabilizimit asociimit. Më pas kam qenë një zë në shoqërinë civile. Unë dhe disa kolegë tjerë, të cilët ti po të drejtohem me ti i njeh shumë mirë, jemi paguar nga institucione ndërkombëtare, jemi paguar nga donatorët ndryshëm, kemi qenë pjesëtarë të shoqërisë civile, i kemi nxjerr syt politikanëve në mënyrat nga më ndryshme për ta bërë politikën më të mirë. Unë kam shkruar për 2 vite për Freedom House-in dhe kam bërë raporte për Shqipërinë. Kam kritikuar qeverinë e Sali Berishës. Jam përfshirë në politikë për ta bërë politikën më të mirë, për ta bërë më demokratike Partinë Socialiste, për ta bërë më demokratik ambientin politik në Shqipëri, për t'i dhënë më shumë mundësi njerëzve për gjykuar dhe për t'na vlerësuar. Prandaj un edhe kur më ka thënë Edi Rama në diskutimet e para, edhe në ato diskutimet tona, un kam pas pikpyetjet e mia për deputimin tim politik, pa çka se un jam i dashuruar me politikën, kam pasion për disa çështje të cilat janë qartësisht çështje dhe principe që kanë qenë gjithmonë në fush betejën e partive të qendrës majt. Pra nuk ka ardhë deputimi im politik si një rufe në qiell të kaltër ku njerëzit të shkruanin në Google emrin Ditmir Bushati dhe nuk e dinin nga vinin. Dhe më ka bërë përshtypje para 15 vjetësh kur Edi Rama me drejtë më thoshte që duaj që ti të japësh fytyrën tënde politikës. Dhe un kështu e kam kuptuar që fytyra ime që të japja politikës fytyrën time kjo do ishte, që un të kontriboja për shumë çështje, që unë zhvilloja personalitetin tim, që unë të fitoja në beteja elektorale, që unë mos të bëja pakt me djalin, dhe që disa fenomene gryse të tranzicionit lëngues në Shqipëri që natyrisht kanë prekur edhe Partinë Socialiste, por edhe parti tjera, unë të kisha kurajo dhe t'i identifikoja dhe t'i përballonim me kurat përkatëse fillimisht brenda radhëve tona, po kur veshi fillon të zë shumë dyll, edhe për t'ja komunikuar opinionin publik se tek e fundit partit politike në Shqipëri duhet që të kthehen në të mira publike, sepse okay, sot për sot ngjajnë si zona private. Okay. Nuk okay. E di sa i qartë isha në konceptin tim, dhe prandaj them që... Do t'ju ndihmoj me dy pyetjet vogla pasuese që tregojnë rrethana. Prandaj mendoj që kam qenë i qartë sepse nuk kam parë reflektim. Pra unë kam thënë edhe diku tjetër pas rënjes Termetit që më duke vetja si një konstruktor, si një inxhinier që i thotë të Zotit apo gjithë banorëve të një pallati që shiko, ky pallati këtu ka rrezik shëmbje, mund bjeri sepse janë plasaritur pak shtyllat mbi cilat qëndron këmbë. Me dëmshurin dhe përgjithsin e njeriu që ka bërë një rrugë jo edhe aq gjatë politike, sepse unë e kam thënë edhe në kërësit që si jam as senator, nuk jam as rishtarë në politikë. Pra kam përgjithsit e mija që duhet që t'i ushtroj. Ok, dy justifikime... Por duhet të them edhe një gjënë që se më lejon. Okay. Nuk është një çështje e ditë mirit si individ. Nuk e di, unë e di që e ndjek, në fakt, këtë thash nuk e di, e di që e ndjek shumë mirë median italiane. Më pëlqeu Enrico Letta, ka qenë kryeministër në Itali dhe u rikthye për të marrë drejtimin e Partisë Demokratike Italiane. Më pëlqeu shumë sepse kur ju drejtua kongresit i tha: "Miq,
ka një jetë shumë të mirë dhe jashtë politikës. Kam 7 vjetë që jam dekani shkencave politike, tha në Sciences Po në Paris. Po se që kam një gryrje të brëndshme. Ata që kanë talent, tha në politikë, ata mund t'ja dalin edhe njëtën jashtë politikës. Okay. Prandaj mos synoni që t'kacavireni në politikë, sepse profesionalizmi dhe ekspertiza nuk duhet të shihen si mangësi në politikë. Për fat keq, ne kemi mbrit në këtë pikë. Okej, okay. Duhet të ndihmoj me dy justifikime që ka bërë Kryeministri i Shqipërisë, raport me ato që ka ndodhur me emrin tuaj dhe listat. Ai tha, pra në një justifikim të parë, tha që ditëmiri nuk e ka punuar tokën. Në fakt, për hir të vërtetës, nga sa kemi lexuar nga njerëz të mëdhenj, të shkrimtarë, të analistë të historisë botërore, historiografisë, gjithmonë ata e shohin me dyshim një lider që përdor figura letrare. Është një nga elementet më interesante të asaj që Fred Kaçenari ta quajtë ndërkallje. Jo ndërkallje ka quajtur ky djali tjetër. Por pra justifikimi i parë është që nuk e ke punuar tokën. Mm-hmm. Politike, partijake, në Shkodër mundësisht. Ndërsa justifikimi i dytë është që ditëmirë më ka kërkuar që ta mbështes për të qenë përfaqësuesi në OSPE, unë kam qenë absolutisht pro, ngjarja pati një dinamik të caktuar, pra ky djali praktikisht në një vend nuk punon, në një vend mund t'i japim një gjë që ndoshta nuk e meriton, po meqenëse djali i mirë ne po ja japim. Çka kërkon ai nga ne? Dhe pse ai është i shqetësuar? Po e filloj me dytën sepse është jo çështje dhe është fatkeqësi që bëhet temë e opinionit publik. Të mora pak më parë rastin e Enrico Ledës, të marr rastin e Gentileonit me të cilin unë kam punuar, se ka qenë ministër jashtë, më pas u bë kryeminist, sot është komisioner në Bashkimin Evropian. Më pyetët pak më parë për komisionerët e tjerë. Kjo është një dinamikë krejt normale që njerëzit shkojnë, vinë e tjerë. Në fund të ditës, çfarë përkërkohet? Përkërkohet një gjë legjitime. Një gjë legjitime që i shërben individit, karrierës tij, po edhe vendit. Pra, nuk po kërkohet as tender, as favor, as përfshirje në aktivitete kriminale etj. Në këtë drejtim un jam krenar, po më e kam ambicien, mund ta kem ambicien edhe për më lart, edhe për një, sepse jetën e kam përpara. Dhe e ardhmja është një lloj premtimi. Në këtë drejtim nuk kam asnjë lloj kompleksi. E di çka do kisha kompleksun. Në qovë se dikush do më akuzonte që unë kam bërë pak me djalin, që unë rri edhe i jap akses njerëzve të cilët ka një të shkuar të dyshimt. Në qovë se unë nga një politikan do t'isha këthyrë një politikan peng i këtyre grupimeve etj. Në qovë se unë sot do të kisha një pasuri të pajustifikueshme. Ju e keni punuar tokën politike, partijake, prandaj u thash, edhe pak më parë dhe do të kthehem tek Shkodra. Prandaj u thash pak më parë, nuk është çështje e ditëmirit. Ditëmiri është një individ. Për fatin e ditëmirit, le të themi merakoset, familja, grupi i ngushtë i shokëve dhe i shoqeve. Çështja është e modelit. Dhe çfarë ka bërë ditëmirë në jetë, që nga bankat e shkollës, që nga diplomimi me medalje të artë, që nga diplomat që ka marrë në universitetet më të mira të botës, punët që ka bërë, kontributin për shtetin, detyrimet, ku punon bashortja ime, çka kontributi ka familja ime, Adi Krasta, nuk ka konsumuar asnjë para nga buxheti i shtetit me përjashtim të rrogës që un kam marrë si deputet, si ministër i punëve të jashtme. Ime shoqe, nuk e di, e ke ndonjëherë, të më thënë, motra ime jeton Shtetet Bashkuara të Amerikës prej 20 e ca vitesh. Prindë mi, i mat, ishte një komunist, i tha lam të mirë çdo gjë në 90-ën kur ndryshoi sistemin. Nuk u përfshi si shumë tjerë që i ke ende sot në institucione shqiptare apo në drejtim në politikën shqiptare, në asgjë. Sepse kishte qenë një komunist dhe i tha që këtu duhet mbyllë çdo gjë. Pra, në këtë drejtim, ne duhet kujdesemi për modelin, sepse sot për sot, ne kemi arrit në një pikë që duket që më i rëndësishëm është një ekzekutor i gjakderdes financiare, e kam fjallën për ato drejtora që për fat keq janë në listën tonë, të cilët kanë përgjegjësi të rëndë për gjakderdin financiare në fushat caktuara të vendit, se sa njëri që mund vi me diplomë nga Oxfordi, nga Harvardi, nga Cambridge e kështu me radhë, për cilin duhet të heqim kapelen. Pra, atë që po ndodh në Kosovë, prandaj ju mora Kosovën si një rast, nuk kemi nevojë që të shkojmë më tej. Atë që po ndodh në Kosovë. Tani të kthehemi tek Shkodra. Tek Shkodra
E para herë rezultatet janë publike. Dhe mund të them një gjë që në Shkodër fal një punë shumë të madhe, fal një punë sistematike të gjithë motrave të vëllezërve atje. Pra, kam fjalën kuptimin figurativ, pra të njerëzve që ishin të socialistëve që ishin, të progresistëve që ishin në fushat. Në fjala progresist gjithmonë kam përqeshur. Partia socialiste, po jo Bernie Sandersin. Partia socialiste në Shkodër në vitin 2017 ka marrë rezultatin historik të saj, që nga themelimi. Kujt i referohet dhe... kryeministri kur thotë nuk e ka bërë atë kokën? Një sekond, një sekond, se duhet ta sqaroj deri në fund të çështje. Duhet ta sqaroj deri në fund se shumë e rëndësishme për mua është çështje përkatësie. Shkodra për mua është çështje përkatësie. Dhe nëse ka një vendim absolutisht tjetër të padrejtë, është linçimi im publik për rastin e Shkodrës që mu bë. Dhe prandaj bëj them. Dhe së dyti, sot në Shkodër, ka shumë kohë, jo thjesht sot, u vendos një drejtues tjetër politik, Ilir Beqa, cili t'i uroj shumë suksese, suksese më shumë se vetes time. Por sot, për fat keq dëgjoj që objektivi ynë Shkodër është për të mbajtur 4 mandatet, pra drejtuesi politik ndrohet. E ka ulur ndrohet, jo, pritshmërinë, okay. 4, pra ndrohet për të rritur, pra për t'i dhënë një marsh tjetër, pra nga 4 për të shkuar mundësisht 5, 6, ata mund të pretendojnë që frika atje është që mund të shkoni 3. Pra kjo është një çështje sondazhe, çështje taktike, le mos i diskutojmë këtu sot. Por dua të them që kur flitet për mungesë lërimi toke, dua t'ju them që rezultati i 2017-s ka qenë spektakolar, më i miri deri më sot që flasim. Së dyti, nuk do të gjeni asnjë akuzë as të Voltana Ademit që ishte kryetari i bashkisë dhe kishte që është ende dhe kishte një rol të posaçëm në fushatën e PD-s 2017-s. As timen ndaj saj, pra për çështje që kanë bërë me manipulime zgjedhore, për klimën politike e tjerë e tjerë. Në ndrejtimin tim në Shkodër, u jam krenar sepse kam vendos paqe sociale dhe politike me Partinë Demokratike. Partia Demokratike ishte një kundërshtare e Partisë Socialiste edhe sot. A do doja unë që të merre edhe më shumë vota? Po. Por i gjithë diskuri i fushatës time politike në Shkodër kanë qenë kandidat të cilët unë e kam thënë publikisht që në 2016-ën kërkojnë mandatin për të përfituar imunitetin politik, jo thjesht për të shpëtuar drejtësisë. Po për ato elementet e tjera që vijnë nga prania në politikë që një takëm njerëzish që kanë shfrytzuar shumë. Së treti, thash që Shkodra më dhëm sepse Shkodra është çështje përkatësie për mua, edhe për shkak për ardhes familjes time. Aty un kam prek një realitet tjetër me dorë dhe kam parë një gjë tjetër. Veriu është një dhimbje e madhe, Adi. Në qoftë se ne pretendojmë për rritje ekonomike në Shqipëri, në veri ne duhet të kemi rritjen ekonomike dyfish në mënyrë që ne të zvoglojmë hendekun zhvillimor që ka Shqipëria. Pra, jugu dhe veriu i Shqipërisë. Dhe është një hendek zhvillimor, është një hendek në përfaqësim. Nuk mund ta pranojmë ne që varfëria të blihet në Shkodër, që varfëria të blihet në Lezhë. Unë kam pas përgjegjësi politike edhe për Kuksin një periudhë. Nuk mund ta pranojmë ne që veriu i Shqipërisë të jetë rajoni më i varfër në Europë sipas Eurostatit. Çfarë do të thotë lirim toke? Unë kështu e kam lexuar lirim në tokës. Rezultat shumë të mirë për forcën politike, kontakte sy-më-sy me njerëzit dhe paqe sociale me kundërshtarët politik. Në qofse me lirim toke mund të jetë kuptuar gabimisht edhe pakte që shkojnë përtej këtyre fushave, po mund të them që mbase atëherë jemi keq kuptuar. Por qëndrimi im, sa e ka komplikuar këtë ekuacion Tom Doshi? Në diskutimin publik që bëhet sot, përfshir edhe Departamentin e Shtetit, zonjën ambasadore të Shtetit Bashkuar. Qëndrimet e mia ndaj fenomenit kanë qenë shumë qarta në 2016-ën. Nuk ka njeri që ju mund të pyesni në kupolën e Partisë Socialiste, nuk ka njeri që ju mund të pyesni në Shkodër, që mos t'i di qëndrimet e Ditmir Bushatit në të pikë. Që mos t'i di qëndrimet e mia në të pikë. E di pse. Bëni një analizë tjetër ju. Para me në Shkodër ka qenë një profesoresh nderuar, një Moza Afizi, një profesor i nderuar, Nami Kopliku. Merrni gjithë deputetët në sit Partisë Socialiste në Shkodër, nga 2005-a deri më sot. Vetëm zotëria që ju përmendët
vion të jetë ende deputet. Gjithë tjerët fshihen rrugës. Fshihen rrugës. Edhe qëndrimi im ka qenë i qartë në këtë pikë. Në qovë se në ditët më të vështira të Parti Socialiste në Shkodër, përfaqësimi ynë ka qenë me Shaqir Vukajn, ka qenë me Medin Xhegën, ka qenë me Sadedin Stankaj, ka qenë me njerës tjerë po doni ju edhe në veri, me Pascal Milon, me Kadir Rapin, me Femi Abdiun, me Ilir Gjonin, pra me Bashkim Zenelin, pra me njerës të cilët kishë një shkollim caktuar, kishë një reputacion caktuar, asë njerë i për këtyre nuk njët për një veprimtari të dyshim, në basen një moment caktuar, yshtja për pushtet, për vota, mund të kishtë përfshirë forcën politike ku unë bëj pjesë, për të bërë pakte me këtë kategorit të cilët ju folët. Besimi im ka qenë që në 2017, në 2016, në 2017, e deri tani që flasim, që Shkodra meriton të paktën standardin e Luigi Gurakuqit. Pra në qofë se pare në 100 vjetëve, Shkodra ishte një truol që riste njerën si Luigi Gurakuqi, pyetja shtrohet, pse sot ne kemi kaq të vështirë për të besuar të këta njerës që janë të shkolluar, talentuar, që e kanë suksesin të bazuar të këdia, që e kanë suksesin të bazuar të këpuna, dhe që nese pas nesër mund t'jenë përfaqësuesit më të mirë të Shkodrës apo të Veriut në parlament. Pra, ky është shqetësimi që unë kam pasur. Nuk kam fare unë shqetësim personal me Tom Doshin. Shqetësimi im është politik. Edhe në 2019-ën, pas ati aksidenti që ne nëndodhi me kandidatin ton për kryetarë bashkije në Shkodër, i vetëmi që kam dalë publikisht dhe kam kërkuar ndjes Shkodrës, është zotëria që ti ke përballë. Dhe i kam kërkuar strukturës Parti Socialiste, kryetarit Parti Socialiste në radhë parë, që zbashku me mua të shkonim Shkodër, një sekundë se duhet të sharu, të kërkonim falje tek strukturat e Partisë Socialiste, për faktin që ne imponuam një kandidat që nuk u propozua nga struktura Partisë Socialiste, për unë kërkova ndjesë për faktin që nuk e kundërshtova sa duhet këtë imponim, këtë parashutim të kandidatit, dhe atë që unë shof edhe pas 2 viteve, për fat keq, në vend që ne ta bënim bazën e Partisë Socialiste më aktive, më protagoniste, në propozime, në vendimarrje, në konsultime, pra tishim partia e komuniteteve, tishim partia e intelektit, tishim partia e njerëzve, partia që i ka sy tek shoqëria dhe jo tek kurthiza saj, për fat keq, ne vazhduam praktikën e parashutimit. Dhe kjo ishte arsye që unë nuk kisha asnjë lloj surprize për vendimarrjen e Edi Ramës për të përjashtuar nga përfaqësimi i Partisë Socialiste në zgjedhjet e 25 prillit. Okej. Okay. Ktu vim në një moment shumë interesant në raport me gjithmonë në kërkim të pses, pse është jashtëzakonisht e rëndësishme në këtë rast, se nuk është vetëm shtresa që duket. Është do të bëjmë një përpjekje, ditëmirë dhe jemi futur në 15 minutën e fundit të programit. Un kam akoma shumë pyetje, por ndërkohë programacioni, po të lutem, mos u përgjigj si ministri i jashtëm, do të thënë më të forta, më të mpreta dhe sidomos është sindromi i juristit. Da, okay. Ti je në kryesin e PS-s. Nuk je në lista, ngjarja u bë me shumë diskutime. Kryeministri vet dha 2 shpjegime të mëdha, natyrisht ka dhënë disa shpjegime të tjera në rrethet caktuara, të cilat nuk dihen ende në publik. Nga ata që ndjekin zhvillimet aty brenda, ka një frikë se me tani më me Sajmir Tahirin të angazhuar me probleme gjyqësore, me halle të tjera, të mëdha i tërhequr nga jeta publike dhe me zbërdhyljen publike dhe shkatrimin total të besueshmërisë të Delfinit, të kryetarit bashkisë i cili mendohet o është menduar nga një rreth i caktuar brenda rilindjes për ta katapultuar puna e parashutimit dhe katapultimit, është me ngjyrime dhe me dinamika e me, si me thënë, elementet të ndryshme, e vërteta është një fakt që kryeministri i trëmbet mundësis se me imazhin, identikitin, profilin e Ditmir Bushatit, si një njeri që nuk mund të kritikohet për vjedhje tenderash dhe pjesëmarrje, marrëdhënie dashurore me oligarkët, për arrogancën, si ai ka qenë një ministër, ju e thatë, kryeministri e ka thënë, e ka vlerësuar si ministri, një ministër i suksesshëm që i ka qëndruar presionit Guardacazo
të shkëmbimit territoreve, shefit me Greqinë, presionit turk për gyllenizimin dhe shumë elemente të tjera. Pra ky njeri nuk mund mos ketë pretendimit marri OSBE-n kam dhe unë pretendim të marrë, se një vit interesant atje e bënd zë bënd asgjë, në një sens, po ky njeri nesër mund kërkoj votbesimin e brendshëm për të drejtuar Partinë Socialiste dhe për të bërë kryeministri i pas 4 apo 8 vjetësh. Është kjo frikë apo nuk është? Adi, sot jam këtu për ndarë me ty dhe përmes jush me gjithë mi që në ndjekin këtë emision, disa shqetësime dhe konsideratat e mia për mënyrën, për mënyrën se si duhet që të reformohet tërësisht sistemi politik në Shqipëri, duke filluar nga partitë politike, duke filluar nga rikonceptimi i partisë politike si një e mirë publike, apo si një çështje publike, apo si një institucion publik. Kjo, thënë këtë, të lutem më lot të mbaroj argumentin për pyetjen që ju bë. Kam vetëm një fikë që rrëshqasin pa dashje në gjërat përgjithshme. Jo, jo, ne kemi dhe jetojmë në një Shqipëri psikiatelike që ka nevojë vetëm për soundbites, si më thënë nuk ka durim, njerëzit duan qendroren, finalen e prerë dhe pa ekuivoke. Finalja e prerë, qendrore dhe pa ekuivoke nuk është një proces që ndodh me një trënd lapsit. Ne do të kemi me një trënd lapsit. Edhe dakord, unë ju thash që konsideratën time për mos qenjen pjesë e kësaj liste, por po them edhe një herë tjetër që socialisti si koncept, progresisti, demokrati, është më shumë se logo, okay. Është më shumë se logo zyrtare e një partie politike. Dhe po ju them një gjë se dua që ta them këtë gjë. Dua që ta them sepse mendoj që është e rëndësishme. Partia Socialiste ka kaluar për që nga themelimi e deri tek 2005-a një model që është konsideruar përgjithsisht modeli i një partie horizontale. Dhe nga një parti relativisht horizontale, pra ma ato zigzake, tek njerëzit, do ma thoni. Edhe në vendimarrje, si më kolegjale, edhe më shumë korente, etj. Është njohur për disa elemente goxha pozitiv të ambientit brendshëm, pra politikë saj, dhe për fat keq pas zdi sa e sa vitesh, ne pam ish kryetarin e partisë, ish kryeministri Nano, që doli dhe ishte penduar që kishte qenë liberal. Pra është pak çështje tradite, nuk është thjesht çështje individi, çfarë mendon ditë mirë, çfarë mendon tjetri. Dhe unë ndjeva i plokështuar, sepse unë kam qenë në punës civil gjatë kohës ushtrimit të detyrës nga ana e kryeministrit Nano, dhe jam një nga dëshmitarë dhe përfituesit e një sensi lirie që kishte aso kohë në administratën publike. Po ju them, sot duket si një gjë e rradhë. Zotin Mojsiu, që ju uroj shëndet, dhe Rovt Samalet, mund të intervistoni. Iniciojnë një pakt për zgjedhjet e 2005-s, si pas cilit, jo vetëm administrata publike nuk përfshihej dot në zgjedhje, po as asetet, as makinat, as telefonat, as gjëtë administratës publike. Ishte një pakt gentlemanesh mes Zotit Nanon atë kohë, Zotit Berisha, intermjetësuar nga presidenti Mojsiu. Sot, ne kemi arrit në një pozicion të njësimit të partisë dhe shtetit. Në 2009-ën, ditë mirë që ke përballë, i qirë maskën Lulzim Bashës dhe Malinda Bregut në për debatet televizive, thoshte shikoni raportin e OSBE-s që ka thënë për zgjedhjet e 2009-ës, linja mes shtetit dhe pushtetit nuk ekzistojnë zgjedhjet e 2009-ës, prandaj këto si ishin të ndershme, ose dreta si koncept. Sot, ne kemi arrit në një fazë delikate, ku kemi një njësim të pushtetit dhe shtetit. Kemi njësim të partisë me shtetin, okay. Një sekond, që nuk është një fenomen thjesht dhe vetëm shqiptar, për hirë të vërtetës, që mund të mbajë një forcë politike për një kohë në pushtet, por që nuk prodhon as demokraci, as mirëqenje. Okay. Pra është modeli i partisë lideriste. Dhe kemi pas modelin liberal, kemi modelin liderist, mua më intereson që të kemi një parti demokratike. Dhe më pas, se si e ka emrin lideri, se si e ka emrin ekipi, etj, është një çështje e dytë, okay. Sepse ju shtroni një çështje drejt,
Po unë mund të them që njerëzit kur thriten tek dita votimit, për çfarë votojnë? Votojnë për programin, pra për xhepin e tyre, për familjen e tyre, për tërezën e tyre, çfarë do t'i ofrojë politika, për ekipin, cili është ekipi që do marri drejtimin e vendit. Dhe këtu kthehemi edhe tek pyetja që ju mbot për Cakën apo për tjerë, që ishin të panjohur se askush si dinte 2017-ën, pra kishte fytyra tjera në vitrinë, ose do ta them kështu, që ishim ne. Kjo s'do të thotë që ishim më të mirët, po ishim ne dhe kjo është kontrata që ti lidh me Zecit. Shiko Joe Biden çfarë po ç'ndodh në Amerikë, s'ka asnjë surprizë. Praktikisht pra ekipi s'mund të jetë surprizë dhe treta është natyrisht lideri. Okay. Të tre këto element duhet të shkojnë së bashku. Pra, dallimi im këtu është konceptual, nuk është çështja që është Adi apo është Ditmiri, këtë duhet të them. Kam një merak të madh, sepse kam unë përgjithsisht i ndaj meraqet me ty, por nuk i respektoj, më pas kur filloi dhe flas. Jo, është krejtë natyrshme, unë e mirëkuptoj plotësisht, ne jemi në shërbim të ftuarit që vjen, sepse ai ka mesazhe për të thënë. Po, këtu jemi në 3 minutat e fundit, por ama unë kam, si më thën, 6 pyetje për 6 koncepte të veçanta, për ca përgjigje të vogla, e të shkurtra, po të rëndësishme, e të vërteta, e të ndershme. Ju takuat në një kafe të veçantë zonjën Arta Dade. Nuk dua fare ta di pse jeni takuar, se ju jeni miq, keni patur një histori pasioni partijak dhe më tepër luftra të përbashkëta kështu me radhë, fitore, humbje kështu me radhë. Ju e patë se me sa zor Partia Demokratike e mplodhi veten pas largimit të një lideri të rëndësishëm qendror, autoritativ dhe të prerë, siç ka qenë zoti Berisha, i perceptuar në publik. Sot Partia Socialiste është në të njëjtin hulli. Unë nuk e di. Pyetja ime është A, ose të bëjmë me numra se ka rëndësi. 1. Ka një shans që aty brenda mund të ketë një përpjekje për të rritur ose për të mbritur një nivel të pranueshëm të demokracisë brendshme? 1. 2. Si një njeri i kryesisë, keti një informacion të klasifikuar për atë që po ndodh me Partinë Socialiste si një tërë, pra horizontale në të gjithë Shqipërinë, keti komunikim me shefat e partive të qyteteve të rrethëve dhe cila është ajo që ka bërë përshtypje? Dhe 3. Uj Bushati, për të gjitha të që tham, për të gjitha të që ti përfaqëson dhe që ti e di që përfaqëson. Ishte një shpull dhe ti tani je të rrequr duke menduar për vete apo po çfarë të bëj dhe si ta bëj, apo ka vend tani më edhe në planin personal politik të ardhmes tënde politike që të qëndrosh në ring dhe të luftosh për më të mirën? Po përgjigjem spari për pyetjen e tretë, sepse mendoj që është shumë e rëndësishme dhe ka lidhje edhe me të dytën dhe me të parën. Për mua në politik është e rëndësishme që të demonstroj karakter dhe konsistencë. Mund të ketë shumë njerëz që kanë profesionalizëm, por nuk kanë këto dy kritere, të cilat i konsideroj absolutisht të rëndësishme. As e para, as e dyta nuk prodhojnë sukses të menjëhershëm. Unë kam besuar gjithmonë tek forca dhe tek pesha e fjales, si që thash tek vërtetësia e mendimeve dhe jo aftësia për të përshtatur me të keqen, apo gara për pasurim të pa drejt, sa më afër qofsh kupolës vendimarse. Kam preferuar që ta bëj kontrastin tim shumë të qartë në këtë drejtim. Së dyti, pse jam më i motivuar për të qëndruar në ring, sepse besoj që koncepti i socialistit, koncepti i demokratit, koncepti i të papërfaqësuarit, i të pambrojtërit, i të pamundurit, i të harruarit, është shumë i gjerë sesa sigla e një partie politike. Në këtë drejtim, Leonit ju them, Adi, që unë jam në kontakte të vazhdueshme me njerëz të cilët operojnë në bazë. Para një jave unë gjithashtu kam qenë në Shkodër, kam bërë takime, kam falendëruar strukturat e Partisë Socialiste aty, njerëzit me të cilët unë kam bashkëpunuar dhe bashkëpunoj dhe kam një marrëdhënie të shkëlqyer në planin njerëzor. Natyrisht i kam nxitur që të punojnë për Partinë Socialiste, sepse unë jam socialist dhe nuk do nxjerrësh nga goja ime qëndrime që nuk kanë lidhje me
ADN-në time politike, dhe në këtë kontekst unë besoj që rruga për një parti demokratike socialiste nuk të tjetë një rrug e letë, do tjetë një rrug e vështirë, ku do të na duhet të balafaqohemi me më shumë të vërtetat hidhura, ku do të na duhet që të themi më shumë na falni për gjëra që mund mos jenë bërë siç duhet bëhen, edhe ku duhet që të shtrihet dora e bashkëpunimit tek të gjitha brezat e Partisë Socialiste që kanë dhënë dhe që janë të gatshëm për të dhënë një kontribut në këtë drejtim. Ju përmendët Arta Dadën, përveç faktit që Arta ditë kishte ditëlindjen dhe unë kisha dëshirë që t'i bëja një surprizë të vogël, mund t'ju them që me Artën unë kam bërë një rrugë politike. Në momentet caktuara kemi ndarë qëndrime të ndryshme, kemi bërë debate, por Arta ka vendosur një standard në politikë. Dhe kjo është edhe arsye që sot më dëshirë dëgjohet Arta Dade në të majtë apo Dashamir Shej në djathë, se sa shumë prej nesh që u sponsorizuam në shoqërinë civile për të përfshirë në politikë dhe sot në gjajmë si para fabrikat. Pra, kjo është arsye që unë besoj që duke qenë të vërtet, ne çlirojmë më shumë energji pozitive dhe rrisim më shumë personalitete brenda radhëve tona dhe i japim një ofertë gjithnjë më të mirë opinionit publik. Okej. Okay. Kemi mbetur në fund. Falenderoj që ishe në studio. Falenderoj juve për ftesën edhe për mundësitë që më dhanë.